Të dashur shqiptar, në vitin 2004 botoi në internet fjalorin etimologjik të gjuhëve indo-europiane, sepse ky fjalor nuk u pranua nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë. E bëra këtë gjë sepse e dija që në kompjuterin tim ky fjalor do të humbiste një ditë. E bëra vetëm për arsye personale. Nuk më merrte mendja kur që ky fjalor do tërhiqe mbi 70 milion herë nga të gjitha vendet e botës, por kryesisht në Indi dhe pjesërisht në Europë. Po ashtu nuk e dija që ky fjalor do të sillte ndryshime të mëdha në enciklopedinë britanike, në enciklopedinë Microsoftit që më vonë u bë enciklopedia Wikipedia. Pra, ky fjalor ka ndryshuar historinë botërore. Dhe ky fjalor ka nxjerrë në pa faktin që nuk ka gjuhë pelazge, fjala pelazge është një falsifikim grek, por në fakt, ata që quheshin pelazg ishin ilir kelt, dhe perendit pelazge ishin perendit të pastra ilire që gjenden edhe në Greqi, me të njëjtin emër, edhe në Italinë e jugut dhe në Italinë qendrore. Në fakt, perendit ilire u ndryshuan, morën emra të rinj romak, por që në original ishin ilire, dhe mitologjia ilire u bë baza e mitologjisë romake dhe e besimit romak. Po si është e mundur një gjë e tillë? Historia është e mbushur me surpriza. Pra, fakti që ilirët ranë nga lavdia tyre vjen vetëm nga fakti që romakët gabimisht menduan që zotat ilire ishin zota greke. Fakti që ky besim ka vazhduar deri në fund të shekullit të 20 dhe në fillim të shekullit të 21 dëshmon se sa thellë kishte hyrë ajo përbuzja për indigjenët ilirë të Europës. Shkatrimi i mitologjisë ilire, gjuhës ilire, zakoneve ilire, perëndive ilire ka qenë sistematik dhe ne na kanë mbetur pikërisht ato perëndi që janë kopjuar nga romakët. Përndryshe, çdo gjë ilire do ishte fshirë përfundimisht nga faqja e dheut. Pra e vetmi arsye që ne kemi disa fjalë ilire dhe disa perëndi ilire, shqiptare, vjen vetëm nga fakti që ato adhuroheshin si perëndi greke, gabimisht. Dhe një nga këto perëndi të jashtëzakonshme ishte Daunus në ilirisht dhe Faunus në latinisht. Gjuha latine është më e vonë se gjuha ilire. Kur them më e vonë, një shekull më vonë, disa ditë më vonë, po nuk është e njëjtë me gjuhën ilire. Pse? Sepse në latinisht ka ndodhur një ndryshim fonetik shumë i rëndësishëm. D-ja nistore është bërë f në latinisht. Pra perëndia Daunus e ilirëve u bë Faunus në latinisht. Madje dhe mbaresat ilire janë të njëjta në latinisht. Pra gjuha ilire nuk është gjuhë monosilabike, si që kujtojnë shqiptarët, por ka patur të njëtat mbaresa si greqishtja edhe latinishtja. Pra çdo fjalë ilire është të paktën dy rokshe, sepse ka temën dhe mbaresën. Po ashtu latinët gabimisht e quanin këtë perendi indigjene të Italisë, kur në fakt kjo perendi ka ardhur me ilirët me sapë që u vendosën në Apulia. Dhe ideja e njerëzve që lindën nga ujku, perëndia ujkut dhe ulkonjës, është pikërisht koncept i lirë që ka mbetur dhe sot me emrin e ulqinit, qyteti ujkut dhe ulkonjës. Mirë po ilirët kaq shumë filluan të adhuronin këtë perëndi, sa që ata vendosën të ndryshonin emrin nga ulk, që gjendet në Shqip dhe në gjuhët slave, sepse gjuhët slave janë gjuhët motra të gjuhëve indo-europiane, ata ilirët vendosën të përdorin fjalën Daunus, e cila gjendet gjithashtu edhe në ilirisht edhe në gjuhët slave. Po ashtu gjendet dhe në indishtën e vjetër dhe në greqisht, dhe ka kuptimin të mbysësh, të shtrëngosh. Fakti që ilirët përdorin fjalë tabu në vend të fjalëve kryesore për zotat është shumë e rëndësishme. Sepse kjo fjalë Daunus, që ishte tabu për fjalën ulk, u përhap në Daki, emri Dakis, ose i rumanisë së hershme kishte kuptimin perëndia ujkut. Dakia do thotë si ujk.
kemi Daunus në Iliri, Daunus në Apulia, kemi perendin Faunus në latinisht, dhe kemi gjithashtu Daulios në Greqi, në Fokja. Pra, në fen dhe mitin e lashtë romak, Fauni ose Daunus në ilirisht ishte perendia me brirë e pyllit, e fushave gjithashtu, ajo i bënte gjethet pjellore, kishte gjithashtu një emër tjetër në latinisht, Innus. Ai u barazua në literatur me perendin greke Pan, gabimisht në shekullin e dytë para erës sonë ndodhi ky gabim i madh. Faunusi gabimisht gjithashtu konsideroi si perendi indigjene nga latinët, kur ndërkohë është vërtetuar që kjo perendi ka ardhur nga ilirët në Apulia. Sipas poetit epik Virgilit, ai ishte një mbret legjendar i latinëve. Pra është përzier mitologjia dhe historia gabimisht gjithashtu. Shumë rëndësishme ishte hija e statujës së tij, sepse ajo përdorej si perëndim vete, hija e statujës, dhe ajo konsultohej si një perëndeshë profecisë në emrin Fatus, me një orakull në korin e shenjtë të Tiburit, rreth pusit Albunea, pus me origjinë kelte, dhe në kodrën Aventin në vetë Romën e lashtë. Marcus Terentius Varro pohoi se përgjigjet orakulare ishin dhënë në vargun Saturnian, do më thënë, bëj një pytje ti hijes së Faunusit dhe përgjigjen e gjeje tek vargjet e Saturnit. Kjo të regon atë që kam thënë unë që mitologjia, në fakt, atë që ne konsiderojmë si përallë, si legjend, ishte rit fetar në Romën e lashtë dhe në Greqinë e lashtë dhe në Ilirinë e lashtë. Pra ato nuk ishin përalla. Për ndryshe do quhesh te përalla dhe Bibla jonë që përdorim në kish, por, si që shikoni, ajo ishte mitologji dhe ishte fe. Atëhere quhesh te fe, ne tani e quhem legend mitologji. Faunusi ishte shumë i rëndësishmë, sepse ai zbulonte ëndrat dhe domethënien e tyre, që të kuptoj se çfarë kishte ndërruar duhet të flije pikërisht në tempullin e Faunusit dhe në rrethinat e tempullit dhe duheshet që të shtrieshe në lëkurët e qingjave që ishin flijuar për perëndin ujk. Tani gabimisht një studios që quhet Varde Fowler e ka identifikuar Faunusin me Favonius, që ishte perëndia romake e erës. Pra ky ishte një gabim i jashtëzakonshëm. Kjo tregon që të gjitha universitetet e botës, të gjitha doktoratat që janë lëshuar gabim. Njerëzit janë dekoruar gabim. Të gjitha konkluzionet e tyre kanë qenë të gabuara deri në vitin 2004. Kështu gabimisht emri Faunus në enciklopedinë britanike ishte regjistruar sërithe nga rënja proto-italiane Favono ose Fave, duke qenë kështu i lidhur me Fons, me umbrian Foner, që të thot i mëshirshëm. Gjithashtu në enciklopedinë britanike u bë një korrigjim, po që ishte prap gabim. Gabimisht u mendua se emri i Faunusit rrjedh nga Bone, që do të thot favorizues, dhe këtu gjendet një rënjë keltike, Buan, që do të thot e mirë, e favorshme, e fort. Gjithashtu Bun, në gjuhën e Welsit, kishte kuptimin vash dhe zemër. Të gjitha ishin gabim. Pra historia e botës është shkruar gabim, që në lashtësi deri në ditët tona. Pra unë botoj në vitin 2004 fjalorin Indo-European në GeoCities, Falas. Këtë e lexojnë studiues nga të gjithë bota, vënduart në kokë, shkullim flokët, ç'kemi bërë. Kemi shkatëruar gjuhën ilire. Dhe na del që Faunus është perëndia ilire Daunus, e ardhur në Apulia nga mesapët ilirë. Apulia vjen nga Apia, që do thot uj, dhe mesapia kishte kuptimin në mes të ujrave, kuptimi që ishte nofka e Poseidonit. Pra zhvillimi fonetik nga Daunus në Faunus është zhvillimi pastër fonetik iliro-latin. Dhe kjo tregon që gjuha latine i ka rënjë në gjuhën ilire.
Pra nuk ka një gjuhë pelazgë, si që kuptoni. Emri Can-davia, që do thot mbytëse e qenit, ishte pikërisht edhe nofka që i vishte Dianës, perendisë e gjuhëtisë dhe pyjeve. Dhe studiosit kanë ngritur duart, kanë pranuar që Faunus vjen nga rënja dhauno, që do thot mbytës, është një fjalë tabu ilire për ujkun, sepse fjala ujk konsiderohej shumë e shenjtë. Pra, kjo ishte perëndia e pyjeve, e gjuhëtisë, dhe janë gjetur dokumente të vjetra të lashta ku luperci, që vjen nga fjala lupus, që do thot ujk në latinisht, ishte pikërisht fjala zëvendësuese për Faunus, Daunus në ilirisht. Në legjendat e poetëve latin, Faunus shfaqet si një mbret i vjetër i Latiniumit, nipi i Saturnit dhe i biri i Pikusit. Pikus ishte perëndi e pastër kelte. Ai ishte gjithashtu babai i Latinusit nga nymfa Marika, që ishte nëna e tij. Nga njëherë Marika është konsideruar gjithashtu dhe nëna e Daunusit ose Faunusit. Faunusi konsideroi si një perëndi që vdiste dhe ringjallej bashkë me natyrën. Mbas vdekjes së tij, Faunusi u ngrit në pozitën e një hynie tutelare të tokës për shërbimet e tij ndaj bujqësisë dhe për mbarështimin e gjethve. Për fat keq, autorët romak e identifikuan Faunin me Panin. Pani ishte perëndia greke, që gjithashtu ishte perëndi lire dhe jo greke, po këtë do e shpjegojmë më vonë. Pra, ai quhej ndryshe dhe Pan, gabimisht, në shekullin e dytë para erës sonë, dhe Luperci, që vjen nga ujk, gjithashtu quheshin Paniskoi nga fjala Pan. Pra, duke qartë që nga përbuzja madhe që kishin për ilirët, gjoja të pashkoll, po që në fakt gjuha tyre ishte origjina gjuhës latine, autorët romak, gabimisht, përdorin fjallën paniskoi për luperci. E shikoni dhe vetë që është një ndryshim shumë i madh. Fjalla paniskoi dhe luperci nuk afrohen fare me njëra tjetrën. Barazimi me pan të Faunusit ndodhi pikërisht atëherë kur nisën luftrat iliro-romake. Pra, edhe si kur ta dinin romakët që Faunusi ishte perëndi ilire, nga urrejtja që atyre u ishte ndezur prej kolonistëve grekë që ankoheshin që ilirët po ju prishnin tregtin, pra ata kishin ardhur në tokën tonë dhe ne po ju prishnim tregtin atyre. A ka logjikë kjo? Pra në kulmin e këtyre luftrave romake ilire, ata adoptuan Pan në vend të Faunusit. Pra ata shkatruan gjuhën e tyre romake nga adhurimi i tyre për grekët. Pra si që shikoni, ideja e popullit pelask, siç e kam thënë, është një mashtrim grek, pra kini kujdes nga dhuratat greke, se ato janë dhurata mashtruse. Dhe siç e shikojmë, kur grekët sugjerojnë diçka, janë gjithmonë me hile, janë hile qarë, dhe perëndia tyre Pan, që zëvendësoi Faunusin në gjuhën latine, është gabimi më i madh fonetik. Pra siç e shikojmë, poetët romak ishin ignorantë. Ata shkatruan qytetërimin ilir dhe prandaj në sot e kësaj dite nuk e kemi këtë fjalë në fjalorin ton. Pra qytetërimi ilir u shua komplet, si që shikoni, nga romakët, me ftesën që u bën kolonistët grek ushtrive legjioneve romake për të shtypur ilirët. Kjo nuk ka ndodhur në historinë e botës. Në fakt, ka ndodhur për herë të dytë një gjë e tillë, kur fiset slave u shfaqën në kufit e Iliris, perandori atëhershëm i lindjes, Herakliti, nuk bëri asgjë, nuk dhuroi një hesht, nuk dërgoi një shigjet. Jo ushtar, jo, po nuk dërgoi armatim. Shigjeta, prej hekuri, që i lirë të mbronin veten nga slavët. Po kjo është shumë e dhimbshme të shikosh që historia e Iliris është historia e mashtrimit nga ana e Greqisë, dhe e shtypjes dhe e genocidit. Po gjë më e bukur është që toponimet në Greqi, Daulia dhe Daunus në Apulia, kanë mbetur të gjalla dhe sot e kësaj dite, dhe kjo perëndi e bukur, Faunusi, është një perëndi e pastër ilire.
Për fat të mirë ishte një poet I jashtëzakonshëm si Virgjili I cili tha që perendia Pan dhe Faunus janë dy perendi të ndryshme. Në epitomën e Justinit, Faunus I identifikohet me Lupercus, ose perendia që largon ujkun, perendia që tremb ujkun. Ose ndryshe, Faunus ishte një prift që I shërbente kësaj perendie. Livi e emëroi Inusin si perendin që fillimisht adhuroi në Lupercalia, më 15 shkurt, kur priftrinët e tij Luperci mbanin lëkurë dhije dhe I godisnin kalimtarët me kamzhik të bërë me lëkurën e dhis. Dy festa që quheshen në Iliri Daunalia dhe u kthyen në latinisht në Faunalia festoheshin për nder të tij, njëra më 13 shkurt në tempullin e Faunit në ishullin e Tiberit, tjetra më 50 orë kur fshatarët sillnin blatime nga prodhimet bujqësore dhe argëtoheshin duke vallëzuar. Një tregim e humoristik, që do të thotë tregim që përzihen legjendën me historinë, e bën Faunusin mbretin latin, mbretin e latinëve. Ai më pas u përnderua si perendia Fatus, perendia e fatit, dhe mbas vdekjes së tij, sepse ai ishte perendia e bimësisë që vdiste dhe ringjallej, A I adhurohi në një pyll të shenjt, jashtë asaj që tani është Tivoli, por ishte I njohur që nga kohët etruske si Tibur, selia e Tiburtin Sibylit. Prania e tij hynore njihej nga lëkura e ujkut, me kurora dhe kupëza të gdhendura. Autori grek Nonos gabimisht e quan Faunus të ardhur nga Phaunos, pra I merë parasysh gjuhën greke, bën ndryshime në gjuhën greke për të justifikuar origjinën greke të Faunusit, sepse ai nuk e dinte që ky është ndryshim fonetik nga d-ja I lire. Pra I mendonte që kjo ka ardhur nga Pan, Pan ka ardhur nga Faunus. Tani do ta shikojmë që edhe perendia Pan është perendi I lire, por me origjinë komplet ndryshe nga Daunus. Perëndia e pyjeve Faunus ishte kaq popullore në perandorinë romake, sa që janë gjetur në Britaninë e Madhe disa lugë në shekullin e 4 të erës sonë, që I përkiste periudës kristiane, dhe në këto lugë është gdhendur Faunusi romak, ose Daunusi I lirë. Pra me gjithë se Britaninë e Madhe ishte kristianizuar, prapë se prapë, Romakët në mënyrë të fshehtë festonin hynin e Faunusit. Do të flasim një herë tjetër për perëndin Pan të Greqisë që është perëndi I lire, dhe ky është një emër I shkurtuar në fakt, siç I shkurton fjalët gjuha shqipe. Dhe Pan në ilirisht vinte nga Pauson ose Puson, që ishte perëndia e begatisë në ilirishten mesape. Për fat mirë, perëndia Pan është gjendur në ilirishten mesape si Pausonos. Po ashtu kjo u gjet edhe në Gali si Pusa, Pusan, e shkurtuar. Pra kjo është fjalë në fakt me origjinë nga një gjuhë satem që ka hyrë në gjuhët Kentum, do e shikojmë më vonë. Pra kjo fjalë gjendet në indishten e vjetër si Pusan, që ishte perëndia e begatisë dhe lulëzimit. Pra Pusan u kthye në Pan, u shkurtua si shkurtohen fjalët në Shqip, medikus, mjek, kabalus, kal, amikus, mik. Dhe Pusan u kthye në Shqip Pan, ose ilirisht. Por në disa dokumenta mesape është gjetur edhe si Pausonos, pra forma e plot, parë se shkurtohej. Kjo është e jashtëzakonshme. Tani do të shikojmë se si Enciklopedia Britanika prap ka nxjerr gabime të rënda të mbështetur mbi autorët grek dhe ata romak. Pra dhe një herë, perëndia Pauson, Puson dhe Pan, që vinë të gjitha nga e njëjta rënj, vinë nga rënja Pau, Peu, që do të thotë të fryhet dhe të shtohet. Pra perëndia e prosperitetit, e pasurisë. Tani në gjuhët indo-europiane, fjalët ose rënjët krijoheshin me prapashtesa. Dhe Pauson është pikërisht
një prapashtes e gjuhëve indo-europiane. Dhe fjalët e tilla janë krijuar në indishtën e lashtë, në gjuhët slave, në gjuhët baltike, në gjuhët gjermanike, dhe kjo ka mbetur si pauson në ilirisht. Pra kjo është rënjë me origjinë të gjuhëve satem, që është gjendur gjithashtu e shkurtuar edhe në gjuhët kentum. Tani do të tregoj unë se si Universiteti i Oxfordit ka dalë me konkluzionin në vitet 90 se pan vjen nga një rënjë peu që do të thotë të ruash, të vrojtosh. Pra kjo është gabim i madh. Por një studiues gjerman, Hermann Kollitz, më në fund deklaroi që pan vjen nga Pushan ose Pauson, që është perëndi i lire dhe e indianëve në gadishullin e Indis, arianëve. Pra është një rënjë tipit satem që ka hyrë në gjuhët kentum. Pra, deri në fund të shekullit të 20, universitetet më të mira të botës e kishin ndërtuar gabim të gjithë teorinë e tyre mbi qytetërimin e lashtë romak dhe atë grek, për teorinë pelazge, do më thënë të gjitha ishin teori të çmendura, kur të gjitha këto perëndi në fakt janë gjetur në ilirisht, në mesapisht, edhe Pauson, edhe që ishte perëndia Pan, edhe Faunus që vjen nga Daunus. Pra këto dy perëndi vijnë nga dy rënjë të ndryshme, absolutisht të ndryshme, që nuk përkojnë me njëra tjetrën. Pra të dashur shqiptar, duke dashur që unë të ndihmoj gjuhën shqipe, krejt pa dashur kam ndryshuar dhe historinë botërore, historinë e Greqisë, historinë e Romës dhe historinë e Ilirisë. Dhe kam gjetur fjalë ilire që nuk do ekzistonin në fakt pa ndërhyrjen e gjuhës romake dhe greke. Po autorët grek dhe romak kanë ruajtur fjalët ilire vetëm nga që kujtonin se ato ishin fjalë greke. Gjithashtu autorët romak dhe grek kujtonin se gjuha pelazge ishte gjuhë greke, ndërkohë që këto që ne i quajmë fjalë pelazge ishin fjalë ilire kelte. Pra në qoftë se universitetet më të mira të botës kanë bërë gabime kaq të rënda, duke patur paragjykime mbi ilirët dhe përbuzje dhe neveri për ta në mënyrë të padrejtë, merrni me mend se sa gabim tani e ka Akademia Shkencave të Tiranës, që ata nuk dinë as greqisht dhe latinisht mirë, lemë që nuk e lidhin fare shqipen me ilirishten. E vërteta është që gjuha e rumunëve të dikurshëm ishte shumë ngjashme me gjuhën ilire, dhe Rumania, që është Dakia, që do të thotë vendlindja e perëndisë së ujkut. Po, Dakia është në fakt një shkurtim që do të thotë si ujk, dhauno-s. Pra dhauno-s, të jesh si ujk, u kthye në Dakia, u shkurtua në gjuhën dake. Në fakt, emri këtyre fisëve që është dhai-oi ose dhai-koi. Po gjëja më e jashtëzakonshme është se kjo fjalë është gjendur edhe në gjuhët hitite, ose në gjuhët e Azis vogël, ose siç e quaj unë gjuhët dardane. Dhe aty kemi Can-daulos, që ishte një bim helmuese ose mbytëse e qenit. Po kjo nuk mbaron me kaq, sepse emri Can-daon, që do thot kan, qen dhe daon mbytës, mbytësi qenit, që ishte eufemizëm për ujkun, ishte perëndia e luftës, ose aresi i thrakasve. Pra nuk ka ndryshim fare midis gjuhëve të Thrakisë, gjuhëve të Rumanisë dhe gjuhëve hitite të Azisë vogël dhe ilirishtes. Këto ishin gjuhë indo-europiane, ishin shumë të ngjashme me njëra tjetrën dhe përdornin të njëjtat fjalë për ujkun, një eufemizëm ilir që do thotë down, të mbytesh. Tani aty ku gjenden sot Arumunët, që mendoheshin që kanë ardhur në shekullin e 15 nga Vejgandi, në fakt, vendi ku ata ndodhen sot, ka qenë një vargmal që quheshte Can-davia, ose mbytësi i qenit, ose ujku. Can, të thot qen, dhe davia, mbytëse, mbytësia. Në latinisht, kjo bë Faunus, pra dëja i lirë këthyë në fë në latinisht. Ndërsa në greqisht, dëja o ilire u aspirua, u këthuje në thë,
Dhe në greqisht kemi thaunon. Pra thaunon, therion. Ujku mbreti kafshëve në greqisht. Kjo rënë gjendet në gjuhët e tipit satem. Kemi në gjuhën e avestanit, dvaidī, që do thot në shtypim. Davąs-činā, që do thot të nxisësh dikë, të bëj diçka. Fjala daun gjendet në daunia, në Apulia, të Italisë, aty ku shkuan ilirët me sap. Po kemi gjithashtu edhe si toponim në Thraki, daunion, tejksos. Po gjë më e bukur është që në gjuhët indo-europiane kemi formante ose prapashtesa, dhe në vend të nës në greqisht u bë l-ja, dhe kemi në greqisht Zeus Thaulios, do më thënë Zeus i mbytës, Zeus i ujk. Po ashtu kemi në greqisht Thoos, që do thot çakall, po ashtu kjo fjalë përdoret edhe për qenin e gjuhëtis, për panterën. Fjala ilire gjendet në gjuhën gotike, që është e tipit centum. Në gotisht, af-dauiþs, që do thot i përndjekur, i plagosur. Fjala ilire gjendet dhe në gjuhët slave. Në gjuhën slave kishtare kemi daviti, që do thot të ngushtosh, të mbysësh. Në gjuhën rusishte kemi davite, të shtyp, të mbyt. Kemi gjithashtu davka, që do thot turm, do më thënë turm e ngjeshur. Tani do flasim në një film tjetër për gabimet që u bën në poemat e Homerit, për emrin e Daulis, një qytet në Fokia. Daulia ishte pikrisht një qytet i lirë dhe ky u quhet një qytet grek. Për këtë temë do flasim në një film të veçantë sepse autorët grek e kanë masakruar gjuhën e tyre greke nga dëshira për të shuar çdo rrënj i lirë atje. Por mjafton të themi që toponimet Daunion dhe Daulis janë të njëjta, vetëm që kemi ndryshimin e formantit në në L në greqisht. Pra dhe një herë të dashur shqiptar, në qofë se ju doni, mund të afusi fjallën Daunus përsëri në gjuhën shqipe me kuptimin mbytës, i keq, në vënd të ujkut. Kjo ka qenë fjalli lire. Ky është toponim në Daki, që dhe sot e kësaj dite mban emrin e ujkut. Ky është toponim i gjendur në Greqi, në Fokia. Ky është toponim i gjendur në Thraki, u bë perendia e luftës. Ky është gjetur si toponim në Azin e Vogël. Ky është gjetur si toponim në Italinë e Jugut dhe në Italinë qendrore. Dhe kjo fjalë u bë rënja e mitologjisë latine. Është pikërisht origjina e ujkut, origjina e Romus dhe Romulus, të dy binjakët që ndërtuan Romën, bita ulkonjës dhe bita ujkut, Faunus. Kjo është pikërisht legjenda e banorëve të qytetit të Ulqinit, po si që shikoni ilirët, e braktisën fjallën ujk, sepse ishte shumë e fort, dhe ishte fjallë tabu, dhe vendosën të përdorin një mbiemër, Daunus, që do thoshte mbytës. Pra këtë zbulim të madhe kam bërë komplet rastësisht, dhe si që shikoni, akoma enciklopedit e botës po luftojnë me këtë ide, nuk duan të pranojnë që ilirët janë themelusit e qytetërimit europian, nuk e besojnë një gjithë tjilë, mirë po faktet janë fakte. Pra unë padashu kam rëzuar jo vetëm Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, por kam rëzuar Oxfordin. Kjo është e pamundur, do thoni ju. Tani nuk është fajim që universitetet e Europës e kanë mbështetur të gjithë strukturën e tyre mbi qytetërimin grek, që është një qytetërim fals. Qytetërimi grek është ngritur mbi bazat indo-europiane dhe zotat greke ishin dhe zotat ilire në të njëjtën kohë. Dhe t'ju amohosh ilirëve pikërisht këtë origjinë, kjo ka çuar në deformimin e historisë dhe të gjuhës greke në përgjithësi. Të mendosh që nga koha e Homerit dhe deri në shekullin e 21, gjuha greke është masakruar në mënyrë për të fshirë çdo rrënjë ilir atje, po ashtu edhe gjuha latine është masakruar për të fshirë çdo gjurmë ilir atje. Kjo është e dhimbshme, por provon dhe atë që kam thënë unë, që qytetërimi grek është ngritur mbi rënojat e qytetërimit ilir.
Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar për vëmendjen tuaj kudo që jeni në botë. Mirëpafshim në filma të tjerë shkencorë.